Njoftimi i policisë bën të ditur se mbrëmë rreth orës 16:30 minuta policia në prizren ka pranuar një informatë cila bën të medijë se në një oficiencë për riparimin e automjeteve në rrugën Kuksi në prizren qytetar e kishte dërguar veturën për servisim dhe gjatë punës së mjeshtrit ka vrejtur në një mjet të dyshimt në pjesën e përparme të veturës. Dy nisit patrulluese me njerë kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe kanë ndërmarr masat e sigurisë derisa kanë ardhur ekspertët për çmontimin e mjeteve të rrezikshme nga policia e Kosovës, të cilët mjetin e dyshim që kishte qenë në granatë dore e kanë hequr nga vetura dhe të njëjtën e kanë marrë me vete. Lidhur me rastin është informuar prokurori i shtetit, ndërsa policia ka nisur hetimet për zbardhjen e rastit. Vlen të theksohet se granata e dorës ishte e prodhimit kinez dhe ishte lidhur mjaft mirë për të mos eksploduar dhe nuk ishte kurfar telekomandë, kështu njofton zëdhënësi policisë në prizren, kapiteni Hazir Berisha.